Përshëndetje miq, ja ku takuam edhe sot në një puntat të re të Troqit. Në fakt java kaluar ka qenë mjaft speciale duke qenë se Troqi u zhvillua komplet jashtë studios, se tani kthehemi në normalitetit. Kjo javë për ne ka qenë mjaft e mirë, shpresoj që edhe ju të keni qenë mirë dhe tani është koha të kaloni pak çaste me ne. Siç e dini, do shkojmë në rubrikën e parë të showbizit. Do shikojmë se çfarë ka nga yjet këtë javë dhe do rikthehemi në studio me një personazh mjaft interesant. E tani radhën e ka bukuroshja seksi Elita Rudi. Prezantuesja e njohur është parë duke hypur sa në një vend në një tjetër. Para pak ditësh ajo publikoi disa foto ku ka hipur bikal. Pak ditë më vonë kishte hipur në një biçikletë. Po bollmi Elita nuk u lodhe vetëm sipër. Kohët e fundit kemi fushat elektorale, kemi zgjedhjet në Kosovë. E kush ka mbetur tjetër përveç se edhe artistët të përfshihen në fushat elektorale? Artisti në fjalë është Flori Mumajesi, i cili duket hapur që e mbështet Ramush Haradinaj. E, po që të themi tjetër, inshallah fiton o Flori. Duke qënë se jemi tek Ramushi, një tjetër personazh shumë i njohur dhe karizmatik, e mbështet atë gjithashtu. Ajo është Shkurte Fejza. Po duke qënë se Shkurtën e duan shumë njerëzit, mbase ta bënë edhe ndonjë votë se si dihet. Koha ka vërtetuar se talentet shqiptare në përbot, po përhapën gjithnjë më shumë. Dy më të njohurat shqiptare në bot, Rita Ora dhe Bebe Regja, njihen si këngëtarët më të famshme shqiptare. Po si duket, raportet e tyre me shqiptarët nuk janë edhe aq të afërta. Duke bërë disa ndjekje në llogaritë e tyre personale në Instagram, duket se as Rita dhe as Bebja, nga personazhet më të njohur shqiptar të cilët i ndjekin, nuk është asnjë shqiptar prej tyre. Mos vallë këta tonet janë një çik xheloz për to të dyja. Emri i saj në fakt nuk është përmendur shumë këto kohët e fundit në showbizin shqiptar. Bëhet fjalë për Rezarta Shkurtën, ose ndryshe, është nusja e diktatorit ton të famshëm Enver Hoxha. Siç duket, ajo ka qenë kohët e fundit në një vizitë në Prishtinë, ku duket se në hotelin Swiss Diamond ajo është pranë një burri tjetër. Mos vallë të ketë dalë Ermali nga burgu apo kjo e ka lënë Ermalin. E kur vjen fjala tek Haradinajt, nuk ka vetëm politik, po ka edhe gra të bukura, të themi të vërtetën. U mbushën portalet sa andej këndej me rejat e bukura të shtëpisë së Haradinajve. E po mos na lënë Zoti pakunata thuaj. Për më shumë ndiqni fotot nga rejat e Haradinajve. Dhe si për përfundim, e kemi Era Istrefin. Në fakt u bë kohë që nuk jemi marrë me Erën. Era si duket ka ikur andej nga Amerika dhe ka harruar fare të kthehet te nga ne. Në një postim të fundit të saj në Instagram, Era ka bërë të ditur një foto ku shihet një banjo në të cilën ka xixa, në të cilën ajo shkruan: "Un bëj çiç xixash." Era se çfarë ka dashur të thotë me këtë gjë? Nuk e dim. Po, si gjithmonë, Erës nuk i dihet se çka ka dashur të thotë autori. Miqja ku rikthyem sërish, këtu pranë meje kam një artiste shumë të mirë, ajo është Silvana Dollapi, Silvi. Silvi, mirë se erdhe. Mirë se ju gjeta. Në fakt, Silvi, e dije që ekziston një televizion shqiptar këtu në Zvicër, që ka programacion shqip, nuk e di se sa e informuar je për këtë. Po, një përshëndetje për stafin e të vësyrit. Kam qenë dhe njerë tjetër për emision. Pa ka shumë e kam idejnë se si funksionat. Ok, shumë mirë. Mirë, Silvi, ne do nisim nga fillimet të tua, faktikisht. Do të dua di diçka për fëmijërin tënde, ku ka qënë, ku rrite. Si s'mora dhe fotot, të reguja kura që dhe vogël, do ishte aku madhe më interesante, po me gjitha të, po, që e vogël, unë në origjin jam tropojane, lindërin të Tiron, kam baruar liceon dhe akademinë arteve, koreografi, në kursisht kam ndjekur dhe kanton. Dhe pastaj pasi mbarova dhe shkollën e lartë, punësova një vit si koreografe dhe mësuese muzike. Pastaj ikam ansamblin dhe... Cila është më mirë, të kërcesh apo të këndosh? Faktikisht unë i bëj të dyja, po më mirë të këndoj. E ndjen veten më shumë tek këndimi? Patjetër, e ndjej veten, domethënë e ndjej veten normale se pas të këndimit, kemi një kur të dyja, dhe me thonë, edhe fitimin edhe këndimin. I ke të dyja bashkë, edhe kërcimin e bënd të këndimi. Silvi, sa ko ke që jeton këtu në Zvicër? Mos ga boj, tani boj gati 20 vite. Do me thonë, punët me gjermanishtë një kemi mirë. Ja, ja. Silvi, për ndryshë ti ke edhe një vajzë. Do doja dhja pak më shumë si që uet vajza, sa vjeqë është?
Gota ime quhet Kiara. Mhm. Dje kisha edhe ditëlinë mbushi 10 vjeç. Ju urojmë edhe 100, edhe 30 të lumtur. Dje isha një çik si e angazhuar para punës, domethënë. Mhm. Pastaj edhe në punë. Mirë, po ajo më jep, nuk më jep lodhje, domethënë nuk e ndjej lodhin edhe pse e kam gozën faktikisht është i çik se normal fëmijët e sot janë më energjik. Po, s'diskutohet. Edhe ne jemi çik më të kemi filluar të vihemi çik. Jo, por deshëm që është ajo fjalë. Deshëm s'deshëm duhet të durojmë, t'ja plotësojmë dëshirat. Cimbi, kur ke dalë për herë të parë në skenë, me qëfar këngë e mbanë mund? Këngën e parë që ke kënduar, nuk e di mbasë në fëmjeri, apo adoleshente, nuk e di? Për herë të parë kam kënduar Çuni Vogël Dollokum. Pastaj, si këngë të mamë që ka qenë një këngë e Manovës, Macedonisë. Po që ne ti nga... Titu kemë i shazo. Nga Shqipëria dole nga Kumanova. Po andej, faktikisht, aktivitetet, dasmat, gjërat, në shumë andej. Shtu që të kanë ndjekur kjo pjesa diasporës që në vogëli, do të thotë. Pa, pa. Si viti për ndryshe i aktivizuar edhe këtu në Zvicër, edhe në për Europë me mbrëmjet ndryshme. Këtu në Zvicër, si funksionon muzika? Në temi, a jetohet nga muzika? Dë gjë. Aktivitetet e mija, agenda ime ka qenë, okej, po të thuash shumë e mbushur, më thonë full. Por këto 5 vitet e fundit, në flasë për Zvicër, muzika më shumë shikohet se sa dëgjohet. Mirë po, artisti, këngëtari i mirë, dhe më thonë që këndon live, nuk humb asnjëherë. A nuk me donë se është basarduar në fakt, paksa këto ambjendet me muzikë Shqipë këtu në Zvicër, duke ditur që ka shumë një prurjet madhe si nga Shqipëria dhe nga Kosova. Mos ndoshta kjo e prish paksa tregun e punës flasë për këtu në Zvicër? Po, jo pak po shumë e ka prishur. Jam realiste, nuk... Aq më tepër, emisioni është troqë dhe dhe flasim gjyra troqë. Troqë, po. Është shumë e vërtet këto kote fundit, është pështarluar fare. Mirë po... Tani, si kur ju kanë vënë një kufi, se tani këtë vidëm, këtë tre muajt e fundit, kanë dhe një ultimatum që të gjithë pronarët e këtyre restoranteve lokaleve, kanë të drejtë vetëm drejt në 6 viza. Që do të thotë që janë pak të kufizuar në umërë? Janë të kufizuar, po, se normalit është i dhe shteti i Zvicrës si duket edhe këto e kanë kuptuar që se dhe këto duan fitimin e tyre, se janë në të zeza, po ja. Po pse ta mërmëndja që është gjithë kjo dyndje madhe që vinë vajza të cilat nuk kanë lidhje fare ndoshta me profesionin e muzikës apo të kërcimit, dhe që vinë pikërisht këtu, cilët me tonë që e në arsye që ishtë tynë që të bëjnë këtë loj pune? Po, ato dhe më thonë, mirë, nuk duat të para gjykoj, se gjdo kush mundohet maj familje, të punoj, do të punoj. Po ka dhe fushat tjera tjetës që të punojnë. Po ka dhe fushat e tjera, po ato nuk e gjenë do të vetën në ato fusha dhe shoqe në basë shoqe, se këshu shkojnë të gjëra. Do me thënë lumë shoqe. Bravo, shoqe në basë shoqe, po nuk e din që shoqe apo i bo gropën. Mi që ka rënë vetë, po... I bënë edhe shoqës gropën. Pa. Me këtë rrugë. Dhe, por besoj që do reduktohen. Shpresojmë në fakt. Fakt të dalë pak tek paraqitja. Sa rëndësi kushton veshjes, nuk e di make-upit? Se për një artist është normale që du t'jeti kuruar. Nuk e di ti se sa je e lidhur me pjesën e trupit, mirëmbajtjes trupit, vetes? Me thonë drejten, jam i qik ekstrem. Që shikoj që kolegit e mija ose... në përgjithësi, sidomos puna që kemi neve, nuk i kushtojnë dhe aqë. Dhe më thonë, okej, aqë ndoshta kanë dhe mundësin, nuk du të... Kuptojnë. Por, unë i kushtoj shumë. A shkojnë fitness? Po, shkoj fitness, shkoj sauna, shkoj
wellness. Mos themi pastaj gjëra të tjera. Silvi, kush ka qenë shifra më e madhe që ke shpenzuar për një veshje, nuk e di. Me sa zero i kap, që mos themi. Mos themi tamam shifra. Mirë që kap shumë zero, po problemi është se i veshin vetëm një herë dhe pastaj rrin aty. Po mirë, se edhe mund t'i falësh pastaj. Po nuk i veshin ato. Nuk i marrin, ë? Nuk i marrin. Që janë bërë edhe kur ju jep dhurata, thonë nuk i duam se e ke përdorur, ë? Ja, bravo. Jo, problemi është se faktikisht e garderoba ime ka shumë gjëra që janë edhe të shtrejta, po janë edhe të lira, nuk do... Jam realiste, do më thonë, blej gjëra që nuk është pa tjetër të blej vetëm të shtrejta, gjëra që më shkojnë. Okej, firmato, jam okej, po jo edhe ekstrem nuk është pa tjetër. Çdo gjë më shumë që më shkon mua me lukun, me trupin, më pëlqen. Në fakt, në cilin stil je më shumë, tek sporti, tek elegantja? Ditën më shumë sport. Në darkë, pastaj kur normale, kur kam aktivitete, normal që jam edhe elegante. Edhe pak provokuese. Apo jo? Pa tjetër, edhe ekstravagante, dhe më thonë të dyja. Të dyja të kombinuara mirë me njëra tjetën dhe pse jo? Pa. Mirë, Silvi, në fakt të doja dhja duke qënë se ti ke shumë vite që jeton të në Zvicër. Se nuk të shohim ty në për diskotekat më të mdhaja që janë këtu, nuk e di Rinora, Insomnia... Po... Duke qënë, nuk e di mbas është edhe rrethi menagjimit, por... Jo, ku kam qënë unë për këto diskotekat vite për para, shumë kohë. Fillimet e para, kam qënë Bolero, Nora, gjitha ndej. Mirë po, unë kam më shumë, kam këmgullur vetë, dhe me thonë da vetë s'kam dashur, jo se menagjimi, dhe me thonë se për një vikend mund t'a bëj. Edhe gjendet mundësia. Gjendet. Mirë po, kam shikuar më shumë që kam rrahur më shumë jashtë Zvicrës, Amerikën, Londrën, së flasin pas taj për Skandinavi, gjithande. Kam shikuar dhe më shumë, dhe më thënë, edhe i qik emrin, po edhe interesin tim. Kuptohet. Mirë, nga gjithë të vëndit që ke qenë, ku e ke qetur publikun më të mirë? Që ke thënë, wow, sonte është... Për 5 vite më rralë, ka qenë Londra, dhe më thënë që nuk u mërzitën 5 vite në mua fare. Po edhe 5 vite tjera nuk bën keq që të shkosh, kështu që... Jo, tani nuk, për momentin do bëj një pauzë. Pse mund thua shti? Se Londra ka filluar të bëhet si Zvicra. Po vinë shumë shqiptarë? Po. Mirë që vinë këshu me avion, po edhe me kamion. Po se ne ka që kemi, mjafton të shkoj i pari, po sta e merë gjithë familjen e vetë. Gjithë parëfisin vinë aty. Silvi, të në Zvicër merësh me diçka tjetër, profesion tjetër ndërkohë, apo vetëm me muzikë? Jo, vetëm me muzikë. Jetohet, Silvi, vetëm me muzikë? A është aqë fitim për urse sa për të përbaluar jetër në këtu në Zvicër? Gjohën, kam pas një fatë të mjoj që bashortin e kam Zvicëron dhe dhe gjë më ka hecur nga njëherë të dhe fatë, okej, unë besoj shumë zotë. Po thonë si kur ke zemrën të avën zotë, kështu që detyrimisht. Dhe në momentin që njëherë thoja, ba, si gjithë shoqëria, familje, si do mërtojsh me të kërë në Zvicëron, atë janë të fëtot, nuk bojnë, nuk është... Si kur s'fa kishte qefi, pa, fare. Dojnë shqiptarë. Pa, po shqiptari na kishte s'na mori. Kështu që mirë bërë kësë zvicërani që nuk e humbi rastin, se shqiptari këshu i humbi rastin. Bravo. Falë. Dhe në momentin që jam martuar, dhe më thënë, kam vendosur për të martuar, se njëherë dhe unë thoja me dy mëndje, duke dhe gjuar, ke përse shumë gojthëna, jo, nuk ashuin, dhe më thënë, në njërë si shaj e fjalla. Dhe më thënë, bëjë si dush vetë, si shaj shpreje? Dhe gjoj një qindë vetë dhe bëjë si dush vetë. Bëjë si dush vetë, po. Unë vetëm dhe gjoja, bleja, dhe më thënë, në profundimin thash, dhe provoj. Ka që ndo njërë bashkërti atë në Shqipëri? Në bashkërti im në Shqipëri vjen gjdo verë, vënë pushime se i pëlqenë shumë Shqipëria. Do me thënë e ke bërë pak sa si këtej nga ne, si nga Shqipëria.
E ke shkrirë atakullin kështu të zvicranëve që janë të ftohtë dhe... Po, ajo s'diskutohet, më thonë, është ke parasysh kur shqiptarët ne që jemi mblidhemi dhe ngrimi për të paguajt se cili zihemi për të paguajt. Kush paguaj i pari gjithë me lekët. Dhe unë këtë gjëra ja kam bërë që në fillim që si i shikoj një herë, pastaj i ka bërë vepra. Pastaj se cilën herë rrof parefisi, kur shkon burri jot, ja u paguan gjitha, kanë shpëtuar ata. Duke qënë që jemi ke tema e meshkujve, dhe doja më përshkruash pak mashkullin tënd ideal, flas nga paraqitja fizike e jashtme, se mbase bashkëshorti jot mund tjetë dashuria jote, po ka njerës që ju pëlqen tipare specifike, nuk e ti? Po, shumë e vërtet, dhe më thëmë bashkëshortin tim nuk e kam zgjedhur nga bukuria, thjesht e kam zgjedhur si person, po, dhe familjar. Dhe më thëmë se janë dy shtresa, ose familjen, ose aventurat. Ke zgjedhur familjen, me sa duket. Unë kam zgjedhur familjen dhe ndërkohë po të dua mund të bëj aventurë. Kuptoj. Por nuk e... Do të thënë, çdo gjë është edhe me moshë. Pse ti e reje? Jo, e re po dhe goca vjen duke u rritur. Gjithsesi... Do shta na pëlqen do njerë, do një... Po, si do ma përshkruash ti, nuk e di princin të në të kaltër, në base. Si e kishe imaginuar ti, nuk e di... Flokët, fytyra, sytë... Me fantazi. E, po. Princimi kalte me fantazi... Do shta edhe mund dali në jere, se bjetë. Po pra, se ne këtu në emision, i pysim gjithë qëfar keni dëshirë, dhe kush lejmrohet, këpërë. A, dhe më thënë, është në të pjesë. Pra ndaj është kjo. Po, princimi kalte, e di që mua kanë frikë të më afrojnë me shkujtë, në përgjësi. Jo se jam e ma, e bravo. Jo se jam në i trupi modhë dhe... Ta një dy janë mundësi. Ose ke vlezër shumë të forti, se ju nga tropoja të mbysi. Jo, s'ka lidhje fare familja. Ju ka dagnami qik nga tropoja, kështu si të fort. Po, nuk ka, jo, s'ka lidhje ajo, po ke parasysh nga njerë një mashku, ku shikon një femër që është e fort, flas, jo fizikisht. Se s'ka të bëj nga njerë fiziku, e fort... që është një femër që mbajt vetë, çdo gjë dhe më thënë, çdo gjë që e ka arritur vetë, pa mbështetjen e një x person, që në përgjithësi sot ashtu bën, shkurt troç sponsor, dhe më thënë për çdo gjë kam qenë sponsor e vetë. Nuk ja detyron dikujt ose dedikon dikujt që i suksesin të në përshushë. Vetëm për librin sekretit e vipave, nuk e mora faktikisht librin se... Në fakt mund të nga e dërgosh edhe mbrapa edhe mund të nëzirim ndërko kopertinën në montash. Vetëm të kaj liber ka qënë sponsor një fans, dhe në thonë e imi, dhe a i liber ka bërë një tur shqitjesh shumë të dëndur. Ti ke qenë më duket një nga protagonistët brënda një kërën? Po, kam qenë në kopertin dhe, në thonë, kam qenë personajë i kërësar. Dhe është përfolur ai liber sa edhe kanë qenë, dhe më thonë, të ke ai liber kanë qenë normal sekretit e VIP-ave, VIP artist, këngëtar, regjisor, aktor, deputet, atër ishë PD-ja, dhe më thonë, ishte dhe Sali Berisha, por ka qenë libri me përfolur pëse Silvi në kopertin. Pse Val? Pse Val? Ta spjegojnë tani. Ja, na spjego. Pa. Atere, pse Val ishte Silvi në kopertin? Po pse së ngrit një x këngtare tjetër, për shëmë, sa aty ka plot këngtare? Që kanë qenë pjesë, libri. Manjola në Albani, sa jo ka qenë e para që ka diskutuar. Pse Silvi, se unë jam me karrierë më... Më larkë. Po i ka thonë botuesi, shkrimtari, i ka thonë, po Silvi u bë sponsor i librit. Shtu që dhe të rinjështë që ka? Po, ti këtu ishe, pëse nuk u bëre? Nejse, dhe më thonë, edhe për një libër që u bë... U bë nami, pëse tek qysh? Po, imagino të të bëjnë sponsor për shumë, po të bësh gjera më të më dhaja.
Si funksionon pjesa e menaxherëve këtu në Zvicër? Flas ose pa marr parasysh në gjithë pjesën e Evropës, duke qenë se ka shumë pruretra janë muzikë, edhe kam përshtypjen që shumë të ri që kanë dëshirë të futen në botën e muzikës edhe përdoren nga menaxherët. A të ka ndodhur ty ndoshta mbase në fillimet e tua ose mbase edhe sot që të kesh marr oferta çuditshme apo mbase një menaxher të është lajmëruar si e till, po ka qenë thjesht një mënyrë për të kontaktuar me ty? Shumë menaxher kanë qenë vetëm të kontaktojnë më shumë. Flas me mua personalisht. Kontaktojnë kur i shikojnë çmimet, gjërat të rriqen. Okej. Okay. Është. Domethënë çdo gjë është normale. Kjo jam unë, këtë kam, të pëlqen mirë, të pëlqen okej. Okay. Ndërsa në fillimet e mia kam pasur një fat të madh që edhe gjatë karrierës në fillime kam bashkëpunuar me një grup, domethënë muzike dhe për çdo gjë kam qenë vetë menaxhere e vetes time. E kam menaxhuar vetë veten. Nuk e qenë në duar dikujt. Jo. Nuk kam... që ti je produkt 100% i vetes tënde. Jam originali. Tani a ke një menaxher ku mund të kontaktojnë njerëzit për gëzime familjare, për mbrëmje të ndryshme? Atëherë un kam Fanspec timen, që kam dhe numrat e telefonit. Për çdo gjë mund të kontaktojnë direkt me mua, nuk dua menaxher. Silvi, si e shikon sot botën e televizionit? A është e vështirë të bësh promovime duke qenë se ka shumë raste ku shumë televizionet caktuara kërkojnë para për të bërë promovime, sidomos tek artistët e rinj? Çfarë mendimi ke rreth kësaj? Gjë, atëherë tek artistët e rinj normal që duhet të investojnë për të arritur. Ti thua që është normale që një artist që është me të vërtetë i mirë dhe do të promovojë një këngë në televizion duhet të paguajë patjetër. Në plus për të rinj që kanë filluar hapat e tyre, normal sa neve ashtu kemi. Fillimet ashtu kanë qenë për neve. Po si të duket nëse një artist është i ri dhe sa ka filluar, i cili nuk ka shumë fitime mbase nga muzika. A nuk të duket pak jashtë jo normale që është i ri, pa. Që tenton të futet, po duhet shumë investim, shumë, mbase më shumë për të bërë promovim se sa për të bërë një këngë. Mirë, nuk flas për çmimet ekstreme, flas ai duhet të investoj, po tani varet edhe se si mund ta menaxhoj, varet edhe çfarë do të çfarë do të bëj ai, çfarë do të arrij ai, çfarë në çfarë drejtimi do të shkoj. Se tani gjithë po bëjnë klipe. Po. Tash ti s'mundesh bëj klipe dhe thuaj jam këngëtare. Nuk mundesh Olgera. Po. Tash ti s'mundesh një këngëtare ka bërë një klip sot dhe të krahasohet për shembull me gjeneratat tona. Silvi, duke qenë se muzika është e kushtueshme, sa i jep rëndësi ti shpenzimeve të klipeve, të këngëve? Po, po vendos të bësh një gjë të bukur dhe e din që nga ajo gjë, domethënë, do korrësh, normal që do investosh. Se po si investove, po së mbollë e s'korë gjë. A ke një limit deri në sa para ke shpenzuar më së shumti për një video ose për një këngë? Atëre në fillimet e para kam shpenzuar shumë. Kurse tani sikur e kam reduktuar. Kam reduktuar se vjen vetë ajo që sa më shumë që të bësh klipe normal që do reduktohen çmimet. Se tash s'mund të paguajmë ne njësoj si me këto të rinj që dalin tani. Më thënë me gjithë eksperiencën fiton edhe nga kompanitë e ndryshme çmime dhe më të favorshme. Silvi, sa është e vërtet, duke qenë se sot këngëtarët shqiptar kanë me qindra mijë klikime, si mendon, është i vërtet ky raport i klikimeve? Asnjëherë. Do të thënë i blejnë. E them kështu direkt, këto klikimet vetëm të gjitha blejnë. A është e rëndësishme të kesh 5 milion klikime apo të kesh më shumë koncerte vendore? Nuk më interesojnë klikimet fare. Rëndësi ka që unë jam non-stop në aktivitete. Klikimet janë, domethënë, komplet të blera dhe mos të them, jo më vonë se para 3 muajsh, që më kanë shkruajtur nga arkive. Jemi këshu, jemi ashtu. Për të paguar. Për të paguar, faleminderit shumë, s'kam interes. Në fakt, suksesi një këngëtari nuk varet nga klikimet, dhe kjo gjë është e vërtetuar duke qenë se ti je aktive në çdo vend, mjafton të doj publiku, pastaj klikimet janë thjesht shifra, mendoj unë. Po.
kur do të kemi klip të ri? Sa e kishë, sa e kam diskutuar, kam dhe mesajët. Do të shikosh? Jo, të besoj, s'ka problem. Vetëm më thuaj ku, si, tek? Atere, jam në përgatitit të një këngës të re. Projekti më i ri, më thënë, se projekti fundit ishte në Shkurt, më zgaboj, kam bërë një këngë popullore për ambiente familjare, për dasma, të gjëra. Ndërsa, këtë këngën, këtë projektin e fundit e kam komplet tjetër gjë, është këngë ritmike, verore, më shumë, më thënë, më shumë për diskoteka, pabe, plazhe. Sa këngë i numëron gjithsej, Silvi? Të tua, ti din akoma se sa i ke bërë? Kam harë, si bëjmën. Paka shumë? 20 e ca. A ekziston në një album të përmbledhur, apo janë thjesht singla që i ke bërë? Dhe më thënë, deri para 10 viteve kam bërë albume, ndërsa 10 vite e këte kam bërë më shumë këngë single. Sa ashtu funksionon të dhe më thënë. Nuk ecin më albumet, nësa ja, duket. Ja, ja, ja. Është që kur dole në YouTube gjërat rajt që i ka jo interesi albumeve, por dhe me single mirë, me këngë single shumë mirë. Unë jam e knaqë për vetën të. Kush është këngëtarja më mirë shqiptare si pas teje? Shqiptare, tani se shqiptare ka shqiptar Maqedoni, ka shqiptar Kosovë. Ska rëndësi, mjafton që këndon Shqip, ti na thua një emër edhe dikë që e ketë preferuar, që dëgjon me kënaqësi, ja këndon këngët? Atëherë për mua ka qenë këngëtarja më preferuar Vaçezela. Pas ndjes atje. Pas Vaçes, me thonë drejtën në Shqipëri, ka shumë këngëtar të mirë. Nuk them. Por për më shumë dhe më thonë që për live, më shumë që është më pëlqen Aurela, Aurela Gace, që e mirë. Mirë se këtë të mirë i në zgjodhëm, po më të keqi këtë do lejë. A, më të keqi, që janë shumë tani. Kina për një, dista e qatë, më pa një shënim, hap një libri. E, ato janë shumë. Më base di këtë cilin nuk e duran do të fare, kur të që s'ka, nuk ka lidhe nësë është i keqa për i mirë, po së është në preferencët e tua, se cili ka karakterin e vetë në skenë, kuptohet. Normale, gjithë kush ka të stilin e vetë, të kënduarit, stilin e vetë, veshjes, stilin e vetë, stilin e mërë më duhet. Lëri lajka, të atua e mërën, kush nuk të pëlqen nga këntarë shqiptarë? Janë shumë që s'më pëlqenë, po për momentin emri s'u kujtohet. Oke, dhe nga fundi, me ndohet, edhe dhe nga thua shumë fundë, se nuk të lërë, pa e thënë përgjigjën e kësaj pyetjes. Silvi, ti ke qenë, për mos thënë e para, me sa di unë, me sa djeni kam, nuk di që ndo një këngëtar shqiptar ka bërë duet në një të huaj dhe ka bërë atë të huajnë të këndoj në gjurë shqipe. Shumë e vërtet. Ti në fakt më duke ti e para, mos ga bëjë edhe vetëmja, sepse nuk e di deri më tani nëse dikush ka bërë një i huaj këngë në Shqip. Ja, asë një. Si ka qenë eksperienca, sepse mbaj mund këngë aman aman ka qenë një hit i papartë dhe vazhdo në të gjohet edhe në ditët e sotit. E vërtet. Ka qenë viti 2005, atëherë isha në kulmin e çdo gjëje që kisha, dhe më thënë, i kisha arritur, kisha përmbledhur, dhe më thënë, gjërat e mija. Dhe vetëm shtektoja si zog, ishte kovere, plazh, isha ndurës, dhe unë ku këndoja, ishte një orar i kufizuar, deri në ora, atëherë në 2005, kanë qenë deri në orë një. Dhe në basorës një, mera menagjerën time, shoqet e mija, edhe shkonim më ndej nga Golemi, edhe dëgjojmë muzikë që këndë, të më thonë, ishte greqisht, këndonin greqisht, mirë po dhe shqip. Më thonë, këngëtari kuptoj që nuk ishte shqiptare. Po. I përzin të të mëri, i bënd të këngët mikse, dhe hajë thamë të futemi. Edhe futemi, ulemi, po kishtë një zë,
shumë të mirë. Më ish, tamam, këngëtar që ja vlente. Edhe pse kam, edhe pse ishte i huaj, se kisha problem fare atë paragjykimin, por me të vërtetë pëlqeu timbri i zërit. Në fakt ka qenë një këngë shumë e veçantë. Shumë bukur dhe theksin, okay, ai kuptoi që është i huaj. Ama e shqiptar mjaft mirë, por shumë mirë i ka shqiptuar, po. Kënga si këngë faktikisht ishte e ati si këngë, po vetëm e kemi përkthyer. Kush e ka punuar këngën? Këngën e kemi bërë tek Fabian Aslani. Tekstin? Kush ka qenë tekstin? Kënga si këngë ishte ka qenë aty bullgarisht, në fakt, po, nëse nuk gaboj, ai është bullgar. Po, bullgarisht. Ishte si këngë ishte aty. Mirë, po e përkthyem dhe nuk mendoni cilin jam anaman numër 2? Si thua? Me thon drejtën pas bashkëpunimit me Çikon, që ja vleti, ishte 4 vite një herë ka qenë, mos gaboj. Nuk gaboj, po s'du t'lavdrohem. Ka qenë në top list 4 vjet. Dhe ajo këngë, domethënë, më shumë më dha vullnet për te. Vullnet dhe sukur më ngriti edhe mua si artiste, si këngëtare në karrierë. Se ishte e para ishte bashkëpunimi parë me një mashkull, dhe bashkëpunimi parë me një të huaj që këndon shqip. Në fakt, kjo ka qenë edhe veçantë, asaj e këndon të këngën në Shqipë më mirë se sa ishte një shqiptar vetë. Po, e vërtet. Pastaj filluan me radhë Gena, filluan të bëjnë bashkëpunime, kupton? E morën stilin, e filluan, u hap rruga. Po, originali, ngelet original. Kuptoj. Do më thënë, nuk keni mend, do më thënë, që të bëni një bashkëpunim të dytë me këngëtarin në fjalë. Atëre, me këngëtarin në fjalë është një... Është gjë e konsumuar, si pas e... Jo, nuk është e konsumuar, nuk e them për konsumim, mirë për problemi është sa i nuk jeton në Shqipëri, jeton në Bulgari, dërsa për të kënduar, këndon në Greqi. Edhe është larguar nga Shqipëria, distanca, edhe unë normal që në Zvicër, dhe kështu që nuk kam pasur dhe unë shumë interes. Silvi, aman, aman, dashnia është bela, po martohemi... Që ke këto tekste, mi gocë, kush të bënd vuash para për të martuar s'ke? Qanë këto tekste? Pas ta i erdhe në fund të kam bepë për qef, si kur e zbukurove nga fundi. Si është ajo, nga fukë... Ke lëvizur nga njëra kushe tjetër. Nga fukëra liku, po, nga fukëra liku shkojmë shkallë, shkallë, kuptom? Del tek bebi. Pas ta i dalim ke bebi, që i plëtëso pas ta i gjitha në fundë. Mirë, kënga Kjo Dashnia është Bela, edhe kjo është një këngë prodhimi Fabian Aslanit, më shumë këngët i kam pasur ke Fabi, faktikisht. Jam përshtatur, e ke gjetur ta e kam gjetur vetën aty, po, tek Fabi. Dhe në momentin që kur bëra këtë këngë, ka një pjesë aty që thot, da, kjo dashnia dashka pare, edhe kur e këndova njërë në Kosovë, au, tha, kjo është sërbisht. Dë gjuan da-da-da. Kjo tha, po kënon sërbisht. Ku ka da-da-da, më bërëj puna është sërbisht, të? E, ama, nuk, thelbin e këngës, së kishtë e idejnë fare, vetëm atë pjesën kapi. Mjafton da-da-da. Më fali, thash, po ti pse kape vetëm këtë pjesën da-da-da, e s'kapa të tjerat. Kjo ma vrau veshin, tha. Po se ne, në fakt, na punoj në qikë mëndja mrapsh, shumë si popull që jemi. Për mrapsht, jemi të parët. Mirë, po, pas taj e këthujen si në shaka, po, kisha sukseset dhe ma të këngë shumë. Duke qënë se jemi tek raporti me njerëzit e tjerë, si ke raportet me fansat? Po, shumë mirë. A ka ndo një dedikime, apo ndo një dhurat që të kam betur në mëndje? Që ka qenë e veçantë dhe ti thua, kjo ka qenë rastësia më e bukur në pasë, ose dhurata më e bukur që ka marrë nga një fansë? Dhurata më e bukur e fansave... Se për mesajë dhe urime, besoj që janë të shumë ta, kështu që... Full, e vërtet. Mje po, fansi më i ri, më i vogël, sa hap derë në unë, kur e shikoj, zviceron. Po është klasë për gotën time, du autograf. Edhe më kështë e silë një buqet me lule. Wow. Okej.
Faktikisht u ndjeva shumë mirë. Kështu që goca është predispozuar për të qenë VIP edhe tek shkolla, duke qenë se ka mamin. Po patjetër i ka treguar gjithë dhe kur shkoj që ndonjëherë që shkoj ke shkolla për të marr gocën ose kur jam kur kanë mbledhje për prindrit, në përgjithësi gjithë mblidhen edhe vazhdojnë. Autograf, emrin edhe don kështu zemra. Do të thonë, unë ndihem shumë mirë, nuk përtoj fare. Mirë po, një gjë më bërë përshtypje se të huajt më kërkonin, kurse dy që ishin shqiptar, rrinin si të ndrojtur. Ose në shqiptarë themi e u bo dhe kjo vipe. Jemi qikësin e spec, ne. Edhe në qovëse nga përgjën ditë qka të me hame, mos nësisht e gjo. Po dhe fëmije të kenë këtë... Po pëse jo, ne trashëgojmë kulturën, mi Silvi, nga prindrit të fëmije. Mirë, Silvi, në dalim të një temë tjetër në fakt, operacionet plastike, sa je pro tyre, a ke para gjykime për ata që i bënd dhe qëfar ke bërë ti, Silvi, nëse ke bërë ti? Po, pro jam, pëse jo. Kush ka mundësin, kush ka nevojën, nuk them për ekstrem, të bo si klonë cirku, normal, kur nuk ndihesh mirë me vetën tënde për shembull, s'të pëlqen diçka në fytyrën tënde, s'të pëlqen në trupin tënd diçka, kur ke mundësi ta bësh, pse mos ta bësh? Flasim të bëhemi si krembiçe, si kur të ka rënë njëri me grushta më surrat, por te normalja. I bukur këtë përshkrimi. Krembiçe. Qëfar kishët bërë ti si përfundim? Unë me thonë drejton, kam pas fatin që kam pas mundësin t'i bëj, edhe pse jam shumë e hapur. Jo, në fakt më vjen mirë, sepse edhe në intervistat e tua që kam parë më përpara, unë e vura re që ishe një tip i hapur për gjitha gjëra që flisja dhe shumë e qëtë. Pra ndaj më pëlqej shumë, në fakt se po googloja para se t'vije këtu, po shikoja disa nga intervistat e tua, edhe pas që je shumë me lirëshme, nuk e ke fare komplekset, pra nësh gjërat fakt që janë të realitetit të. Po tash i s'mund bëmi të vjër gjëra në këtë kohë. Bëmi si të ndërshme, tani nuk ja vle. Të themi s'kam atë, s'kam të po nga dalë, tash i se ato bëjnë mu. Se tash i mërë ti një foto në vitin para se me lindë, ose kur kam lindë, mërë një foto që kam qënë atër dhe mërë një foto tani. Kusht të zbukuroj? Shikohet ndryshimi. Më thë një që doni të dini si qëfar ka bërë Silvi, mërë një foto dhe i shikoni vetë ndryshimet. Po flasim për të temë tani. Mirë, Silvi, ne kemi në fakt një rubrik që komentojmë disa nga komentet që kanë lënë njerëzit për ty, po në fakt jo gjitha janë komentet bukra. Duke qënë se ne... Gjithmonë ka dhe nga ta njerëzit cilët nuk nga komentojnë mirë. Êshtë normale. Këto zili qarëve dhe ju këtëjmë edhe një përgjigje se tek e fundit kanë argjuar 5 minuta ko për shkruar për ty. Pa tjetër, pa tjetër. Një ndër komentet, te kënga aman aman ka qënë një këngë që kënga është romune. Fakti e shpjegove, po edhe njerë për ta ditur kënga në fakt ka qënë romune, është këngë romune apo jo? Dhe gjë, atyre, kënga, se të shi sot... Egziston versioni në rumanisht në të para, apo është bërë pasi e keni bërë ju? Jo, pasi e kemi bërë neve. Dhe me thonë, kënga ka qënë bulgare, e qikos, si këngë, dhe pastaj romune, pastaj kanë bërë romune, turke, greke, do shë ka qënë dhe greke, se kom i djenë fare. Rëndësi, dhe me thonë, si këngë ka qënë ati, se që ka qënë? Do me thënë romunëve, s'ua keni marë ju. Jo, jo. Vetëm qofë se ua kanë marë ata. Jo. Me thënë, ndo një lek, ata romunët që ja morën këngë, nuk ju dha, në? Me thënë drejten... Apo nuk e di fare? Jo, po të hy, gjithë mund kam qenë me këte mëndimin. Gjera, se kur jeton ja shumë, tërë shumë gjëra, dhe vje një moment që kërkon diçka, është ajo pjesa që do hargjosh akuma më shumë se do marrësh. Dhe unë, asë nuk dua stres, se nuk ja ka vlejtur, asë me kërku, se asë i gjosë, mos me ndosë e fitojnë në i gjohë këto që po i kërkojnë. Ndo shta mund t'i bojnë vetëm për show, për të bo i qikë show në për emisionet, t'jenë qëndër të vëmëndjes. Unë se kam tashur asë njerë këta. T'jenë qëndër të vëmëndjes, pavarësisht se i kam të gjitha mundësit, i kam të gjitha kushtet, i kam edhe gjëra që të jem në qëndër të vëmëndjes, për nuk jam tip që gërmoj shumë. Që i gërmoj gjërat. Në fakt, sërisht e kjo këngë ka qenë një koment aman, aman t'i flokët së silani. Pa.
Uaj, asaj gozës, pëse ki larë flokët mi. Pa, shumë e vërtet, ka qenë një komend dhe është, asë ka mashu farë, se kam fshirë fare. Pra ndaj e kemi gjetur edhe nësë, se ndryshës do e kishim kapë. Faktikisht, flokët i kam pas të lara, se s'ka qenë pa larë. Modeli, më bëse. Por si duket personin në fjalë, aman, aman, e ka lidhë, e ka bosi tekst, e kuptat tje? I ka shkuar. E gjove mi gotë, se i ka la kjo flokët. Dhe tjetër, nëse nuk ka bëjt të kënga Dada Dashnia, që e ke, dikush të ka shkruajtur fustan një rozë shumë i hapur. Po, fustani pink. Si me ndonë, ti ka qenë shumë provokues mbi normalin, pak mua nuk mu duke dhe aqë provokues, të më drejten, mendimin tim, po, këtyre njerëzve që të etiketojnë si shumë ekstravagante, qëfar përgjigje do ju japë? Jo, përgjigje ime është që, përgjigje ime është që fustani, ndoshta ka qenë ekstravagant për ato persona që nuk e kanë shikuar nga filimi dhe në fund fustanin. Dhe me thonë, kanë parë vetëm pjesën e bustit. Mirë po, nuk e kanë parë pjesën që ka qenë i gjatë dhe në fundë konve. Ska rënë si, mi afton dali një qikë aty. Dhe me thonë, unë duhet... Se të ratë të t'inzirim ne. Dhe gjë, pa. Atëherë, unë duhet pa tjetër që të vishëm gjithmonë me golf, bustin. Ta shi t'je ndërshme kur dali shatim. Nuk kamë. Gjësësi, i pranojmë. I pranojmë edhe ato loj shkrimesh. Më zhidëm fare, ta fashë dhe njerë. Se që farë shkruen, se po t'isha më rëzitur, dhe kësha gjithë, dhe shë ngërmuar dhe kësha fshirë. Po jo, në fakt, ajo është e gëzërti, s'ka njërë që të qenë që si përqenjë. Rëndësi ka që për folet. Po. A për mirë, a për keqë. Unë si kur thashe dhe më përpara, një person që humë ko, të të komentoj ty që ofta dhe për të të shara, por për një komend negativ dhe to që të ndjek edhe në fund fare është ziliqarë. Bravo. Se po mos t'i interesonte, nuk do të shkruante fare. E vërtet. Dhe përsa i përket kësaj temës, në fakt, kam lexuar një status në komentet e tua në Facebook. Edhe kishte bënte me kolegët. Nuk e di se çfarë raporti ke, kush po ta punon pas shtëpinë, kush po flet për ti pas shtëpinë, Silvi. Nxjerre këtu. Tregoj asajt që thuaj do të bëj për 5 lekë, si themi ne. Kanë qenë shumë postime se kam idenë për cilën e ke fjalën. Njëri nga postimet ishte që thoje më vjen keq për ty që flet pas shpinë dhe në sy më bën sikur më don, po thjesht tregon veten tënde sa poshtë. Jo, s'kam thon, nuk e kam. Diçka e tillë. Jo, nuk e kam thon si person. Njerëzit më vjen keq për njerëzit që para syve të hiqen sikur të duan dhe mbas shpinës tjera gjëra. Tjera gjëra. Do të thon, njerëz që me intriga ju urrejnë shumë. A ka shumë të tila, po? Unë dëgjoj shumë. Unë dëgjoj shumë. Jo se ma kanë bërë mua, në këptë Silvin? E ke bërë si fenomen. E ka mërë si, jo se mua, me mua nuk, me thonë drejten, drejta njësë kam pasur shumë gritësje me kolegët, apo kolegët, apo me fansat, apo me pronarët, apo me... Me thënë nuk do rahim asë njërin e. Kështu i bje, s'kemi shërë, jemi paqë. Jo, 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 unë duha vetëm paqë. Mirë po, nga një herë më acarojnë ato intriga që kanë, se unë jam këtu në mes. Shri, dy janë këtu dhe, këtej, pastaj më vinë mua, naj. Kuptaj, ama bota është kështu e të vilë, kështu që duhet të apranojmë edhe realitetin. Silvi, unë do të them sa fjallë, në fakt, edhe unë duhet mi përshkruash me një fjallit verë. Fjalla parë është familja. Me një fjallit duhet ma përshkruar qëfar është familja për ti. Gjithshka. Dashuria? Gjithshka. Shoqëria? Gjysma gjithshka. Gjysma, normale. Qëfar është muzika për ty? Jeta. Dhe shëndeti? Normal, shëndeti është e para, se po s'patëm shëndetin, s'bëjmë do të asgjë. Mirë, Silvi, ne do kalem në rubrikën e radhës, këtu e kemi një rubrikë, ku ne do të besoj e informuar për pjesën e showbizit për artistët e ri pak a shumë i nje, ma merë mëndja. Pak a shumë i një, po këta një varet. E kemi rubrikën artist dhe hartist, artist për ata persona që ti e mendon që me të vërtet i avlejnë ti ndjekësh në artin e tyre që bëjnë, dhe hartist për ata cilët nuk i fut në listën e personave që ty të duken për qënë artista. Nuk ka të bëj fare me diçka personale kundrej tyre, vetëm do më thuash cili të duket artist dhe një arsye dhe cili të duket hartist dhe një arsye.
regjia nuk e di nëse jemi gati. Shikojmë këtu në fakt të shfaqen personazhet. Kjo është në fakt një ndër emrat më të ri që është shfaqur së fundmi, Gugu, nuk e di nëse e ke parë, e ke dëgjuar. Po. Çfarë mendon? Ku do e fusim tek artistët apo tek hartistët? Dëgjoj, Gugu është një e njoh si gocë personalisht, është gocë e mirë. Si person është shumë e mirë. Është një mikesh, dhe më thonë... Ne këtu i gjykojmë njerëzit vetëm nga anë artistike dhe jo nga... është një person që... Nga njerëz i lëku. Okej, okay, okej, okay, dakord. Jo, se kanë të bëjnë dhe këto të dyja, kur e njof, kur se njof, nuk e njof. Dhe më thonë, është person pozitiv, mundot të vazhdojnë në karrierën e saj, aq sa ka mundësi. Më pëlqen se është shumë vendosur për diçka që do të bëjë. Mirë, po ndoshta ka ngatruar dhe profesion. Okay. Ku do e lejmë? Në mes? Në mes. Okay. Gugu, të njohim, po të lejmë në mes. Vazhdojmë me personazhin tjetër. Alban Skënderaj. Po. Ja di paga shumeve të kaluarën, si ka vazhduar në fillimet e ti, si ka ikur në Itali me gomone, si ka, po nejse, çdo gjë arrijet edhe me miq, me gjojna. Okej, okay, bravo qoftë. Ka arritur në atë pikën e atij. Me ku do të fusë? Mirë, po për këngëtar mos më pëlqen. Okej. Okay. Sa një artist që s'pëlqen? Apo ka këngëtar akoma më të mirë se ky. Okay. Artist më të mirë se ky. Do më thënë, merë më shumë lëvdata se sa bravo. Realisht është. Pa. Kalem foton e radhës, Besa Kokdima. Besa jo dhe këtë e një? Po si jo. Kurse e një? Pa. Ja njohim edhe babin, në fakt. Normal. Në fakt, më shumë njohim babin se këtë, po. Po në bas babit, një thënë dhe... Po. Fëmijët. Normal, si mos ta njohësh, është gati pronare e jugut Shqipëris, kështu që... Pa, pa, atyre... Për artiste. Për artiste, jo. Ja, shtë. Ajo duhet të rri në atë biznesin që ka, që e menagjën shumë mirë. Për artiste, për të kënduar... Së është? Ja, më vjen keqë, po. S'ka fare, pëse të në vi keqë. Shkajmë të Qili e ta. Mirë, Qili... Qili është ndër të para, dhe më thonë që ka... Kjo ka ecur me lekët e veta, jo të babi, t'i bje. Jo, jo, me të vetat. E mirë, jo, Qili, ja vlen. Ok, artistët. Pa. Ha, ha, e njerë këtë? Patriotja jote më duket? Jo, në fakt nuk e di nëse është realisht nga Mirtita apo nga Puka, nuk jam shumë e sigurt. Nga okay. është? E di që nga... Jessica ndoj për ndryshë. Okej. Okay. Si tua, ku do e fusim Jessica? Të top modelet. Okej, okay. Lidhe me muzikën? Dgjoj, këtu është problemi se e kanë ngatruar, dhe më thënë, çdo gjë duan të dalin tek muzika. Po pse është gjithë kjo dëshirë e madhe për të bërë muzikë në shqiptarë? Gjitha gotat për të bërë muzikë, s'ka ndonjë profesion tjetër? E aty është problemi pra se shkojmë pra këto lidhje që të thash që në fillim. Shoqe mbas shoqe dhe ndoshta pastaj leku bën punën e vet. Xhelozia smira bën punën e vet. Konkurenca pastaj bën punën e vet. Do me thënë Jessica, e lejmë jashtë? Ta mi ka dalë dhe vera, normal që s'ka ftohtë. Jessi, për foto, je shumë e mirë, do me thënë. Pa. Vazhdojmë me Robertin e Norës, edhe kënë u shtua si këngëtar, në faktë, se ishte muzikant. Të së kësha dhe gjuar në jërë të këndu. Buri Nora i Strejfit. Së fund e di që është buri, po së dia që është këngëtar. Do me thënë, ka shumë një ndje një, sa që nuk e di që këndon. Jo, nga parë që sot që në emisionin tuaj, nuk e dia që është këngëtar. Nuk e kam idem fare. Okej, okay. Kështu si paraqitje mirë duke, si pesoj që ke kundërshtime. Jo, jo, okej. Okay. Okej, okay, Robert je i mirë, po kaq. Di për ty, po. Dhurata Dora. Për stilin e saj është shumë e mirë. Artiste do. Po. Ingriti. Ingriti, edhe kjo mundohet, është ndër të parë dhe Ingriti, me Chilin kanë qënë bashkë. Në fakt të dyja më shumë mjan duhen fillimet e tyre si konkurrente me njëra tjetrën, pastaj u bën shoqe, apo kanë qenë shoqe që në fillim? Jo, faktikisht fillimi kanë qenë shoqe. U shkëputën si duket, tani janë çdo njëra për hesabin e vet. Po mirë, kanë ecur me këtë.
Një ngritin ku do e fusim të kartistët, ka po hartistët? Ja, ngriti është gjys-gjys. Gjys-gjys. Pse gjys-gjys, ka ndo i arsye, apo? Të shi, se edhe me mosh, zëri, dhe me thonë zëri, ti pa e shë piqet, apo ja. Kjo që kur ka fillu me kënu për herë të parë, para sa vite që e majmet, njëtin... Njëtin zëtë, asë të shpjek gjo, po pi gjo gotë. A e keme të piqesh në njërë, apo jo? Mirë, kalojmë të personazh i radhës, se atës e pjekim do të. Anjeza Branka. Atere, pra Anjezën kam shumë, për të thonë. Ka kap për herë të parë mikrofoni me mua. Apo sa? Shku që e njipë të mirë Anjezën. Bëja që një analizë. Gjithësi, ka ngellur aty ku është, dhe më thonë që kur është shkëputur, ka ngillur flasë me vokalin, se këshu ka arritur ajo, ka bukurine, ka zhvilluar akoma më shumë. Okej, më vjen mirë që është bërë dhe nën, ka një qunë, vazhdojnë muzikën, të përdojnë vazhdojnë të këndoj, është aktivizuar, shumë mirë. Ku do e fusim, të kartistët apo hartistët? Jo, të artistët. Të artistët. Okej. Ty është ish i dashur i tunës, si pak. E nje? Apo jo? Si i kishë ka kohë? Kohë zmojë. Ta është mos da i zorin dojtë dashur të ri, që se dinim ne. Kozman. Kozman. Pëlqe mua stili muzikës ti. Ja, është të me thënë. Kozman, shtugu. Kalem të foto tjetër. Silvi, Enis Bytyqi, e ke dëgjuar apo jo? Në fakt është ndër artistët e ri tek On Records në Kosovë, ka për disa kipe, disa këngë, nuk e di nëse ke dëgjuar. Life është skandal. E ke dëgjuar, të vaha. Zbohet. E lejmë jashtë, më kanë artistë. Një këngëtar, një artistë që skëndon live për mua, më vjen keqë, nuk e kam... Jo, jo, së shtë asgjë personale, nuk e shtë... Jo, jo, se kam personale, por... Në kam dëgjuar live, nuk më ka pëlqyer kaq. Okej, kalem, foto tjetër. Stresi një. A stresi një, po, stresi për stilin e vetë është okej. Edhe live, edhe playback. Reciton mirë, dhe më ta. Pa, pa. Okej, artist stresi. Shkenda Dubova. Usho kjo? Shkenda, shkenda, bën shkëndia. E këtë gjuar apo jo? Shkëndia. Se janë dy më duket apo jo? Jo, nuk është ajo shkëndia që kemi këtu në Zvicër, është ajo që është Kosovë. Se është edhe një shkëndia që është këtu në Zvicër, po pra. Po kjo është Shkenda. A jo, këtë se një fare. Okej, do me thënë që s'kemi qëfar të komentaj. Jo. Nuk e di nëse kemi foto tjera akoma. Kida. A, Kida ka dalë re, bravo. Pëlqen, për stilin e saj. Do me thënë e lejmë të kartistët. Lero, blerimi. Pa, blerdo. Blerdo, si dhe avemi më nkrine. Edhe blero të kë stili vetë, po nej se ka përzirë dhe i qikë kë stilet ka filluar... Pra se kote fund t'i kështë fillu i qikë shu duke u talavë... Duke t'zduhet, duke me hy gjithë ke talavaja se kanë pas që fitojnë lekën edhe hajde... Po pra, t'kapim në i dasën... Do shta përja mërë dorën, do shta më hezën e mu fatin i qikë. Kapim në i dasën se keq puna. Nese, t'i provosh gjitha s'ka në i gjo. Shumë mje, më vjen mje që janë këmgullës. Okej. Kështë Mike. Të së një fare. Kaloje, hive, në koshë. Ermali, Ermali Pezullau. Mire, edhe Ermali... Si me ndonë, është më shumë i njohur se javë plenë që është i njohur apo nga babajve? Më thonë drejtën, life së më pëlqenë asky, po babi... Babi ka punu mirë, e? Normal. Të rovë të babi, më reqënë. Ky është Lindon. Nuk e di nëse e ke ndjekur të këngët në Adrian Gagën, që tashme janë shkëputur. Lindon, Gashku, Lindon. Ky në fakt është i Shkupit. Ne nuk e njohë. Kanë qënë gjithmonë me Adrianin, kanë dërë këngë bashkë. Adrianin e njohë, këto jo. Mirë, Silvi, këto ishën dhe fotot që i komentuam, shpresoj që nesër të mos në vindë njëri këshu në dali për para, nga gjithë o fjallë të mira që kemi e përë. Në fakt, unë tani do të talej skenën ty,
Do na performosh një nga këngët e tua, këtu, nuk e di, mund na prezantosh cilën këngë ke dëshirë, me çfarë këngë do të na përshëndesësh. Kam qef me këngën të kam bëpër qef. Okej, në fakt të nderuar teleshikues, do ndjekim Silvën në performancën e saj dhe më pas kthehemi me pjesën e fundit me lojën që do zhvillojmë së bashku me Silvën. Yo, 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 attention please. The beautiful Silvana Dolapi and Zozo Zozo present for you. Come back for chair. Performancën nga Silvi, jemi rikthyer në pjesën e fundit të emisionit dhe në pjesën që unë kam më shumë qejf. Silvi do zhvillojmë një lojë. Unë do të them fjalët, ti ndërkohë do vendosësh kufjet me muzikë. Do tentosh të gjesh fjalët. Shpresoj ti e zonja ja me dublimet. Inshallah nuk thonë në gjuhë të keq. Nuk besoj, nuk besoj. A jemi okay. Gati Silvi? Gati. Okej. Okay. Silvi më dëgjon? Okej. Okay. Do të thotë që është okej, okay, nuk dëgjon fare. Fjala e parë. Mi u. Ma mi u. Mi u. Bravo! Po që ka zonja kjo, më që më të parën. Tjetra. Peshi. Pe s
ti. Afër. Veshi. Veshi. Bravo. Mirë, mirë, nuk qyta keq. Do kalojmë në fjallën tjetër. Qershia. Qershia. Qershta. Afër, afër. Qershia. Qershia. Bravo. Ma e thua e të? Qershia. Bravo, qershia. E, me qëra fjallën ta këmër mali për qershia. Tjetra. Mali. Mamdi. Mandini shtullës, po. Mali. Mali. Bravo. Tjetra. Piruni. Pi. Mi. Pi. Runi. Pi. Pinguini. No. A për fakt është pinguini me piru? A për fare. Piruni. Piruni. Bravo! Se thash na piru, se sa na thamë një fjalë keqe. Mirë, kemi dhe fjalën e fundit, pak me stres, kështu. Bomba. Bomba? Qyqe se s'dum bomba. Së shfare. Bomba. Pompa. Bravo! Mirë. Pompa. Okay. Në fakt, Silvia kaloj me sukses, mund t'i eqesh kufjet. Po, Silvi... U qyqja, mund kokë, ma kalon kjo muzika. Po ishe më njërës nga që mendoja mi e gjithë të tëra. Ama, jo, ga bomba i qikë? Jo, jo. Ha? Jo, jo. Që kisha me bombën unë mi? Më një sa të gjërat, jarë këshu më qëtë. Okay. Silvi, në fakt, intervjisu të tohë njerë një fundi. Unë falenderoj shumë që ishe sot këtu me ne. Ka që një knajsi që dhe t'kishim. Dhe në fakt do të bëjë edhe një pyetje të fundit, duke qenë se sa herë shkon te Çani, ti i dërgon dhurata, unë jam pak xheloze. Mua s'më ke sjell asgjë sot për dhuratë. Do të presim zyrisë të kam afër ty. Okej, okay, njerëz mbajeni mend që Silvi më ka bërë një dhuratë. Po. Edhe Silvi ishte me të vërtet kënaqësi, u kënaqa shumë me ty sot. Unë falenderoj që ishe me ne. Gjithashtu edhe unë u kënaqa. Dhe do ta lej kamerën ty që të përshëndesh tash me të gjithë shikuesit. Do përshëndes komplet stafin e syrit. Special të përshëndes mosën, se sot kjo ardhja ime ka qenë një çik sikur po vija. Fakt nëse ne kemi organizatorin më të mirë që mund të ekzistojë. E vërtetë, shumë e vërtetë. Është një person shumë pozitiv. Përshëndes kameramanët, stafin domethënë, të gjithë. Faleminderit. Po ashtu ty special që është hera parë që komunikuam bashk. Jam shumë e kënaqur. Edhe jam shumë e kënaqur nga që je edhe nga Shqipëria. E, gjetëm tanë të krej. Mirë, Silvi, faleminderit. Të nderuar shikues, ne do shkojmë me këngën më të fundit nga Silvi. Luj me qef. Luj me qef. Edhe ju, luni me qef, po mos haroni javën tjetër të ndiqni sërish. Miru pafshim. Miru pafshim. Po që në qikat sot se po, dasëm të modhe bon.
Po kësin qikat sose fo, dasëm të modhe boj nana. Luj, luj, luj me qep, po kësin qikat rrethe mrrethe. Po kësin qikat sose fo.